Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin tha se ka dëshmi që Korea e Veriut ka dërguar ushtar në Rusi, ndërsa shefi spionazhit në Korenë e Jugut u tha ligjvënësve se 3000 trupa koreano-verior janë tashmë në Rusi dhe po trajnohen se si të operojnë dronë dhe pajisje të tjera, përpara se të dislokohen në fushbetejat në Ukrainë. Se çfarë po bëjnë ata saktësisht mbetet për tu parë. Ka gjëra të cilat ne duhet i qartësojmë, tha Austin për gazetarët. Nëse ushtarët i bashkohen luftës në Ukrainë duke luftuar në anën e Rusisë, ky do të jetë një problem shumë serioz, tha Austin, duke shtuar se një zhvillim i tillë do të kishte ndikim në Evropë dhe në rajonin e Indo-Pacësorit. Fillimisht javën e kaluar, inteligjenca e Seulit tha se Marina Ruse kishte pritur 1500 pjesëtar të forcave speciale të Koresë së Veriut, ndërkaq presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky më herët kishte thënë se qeveria e tij kishte informacione se 10000 ushtarë të Koresë së Veriut po përgatiten që t'i bashkojnë forcave pushtuese ruse. SBA dhe NATO nuk kishin konfirmuar raportet për dislokimin e ushtarëve të Koresë së Veriut, por kishin paralajmëruar se një dislokim i tillë do të ishte një zhvillim i rrezikshëm. Rusia dhe Korea e Veriut deri më tani kanë mohuar se kanë pasur dislokim të ushtarëve të Pjenjanit. Korea e Veriut dhe Rusia së fundmi kanë thelluar bashkëpunimin e tyre ushtarak, ndërsa më herë gjatë këtij viti dy vendet kanë arritur edhe një marrëveshje në fushën e mbrojtjes.